sipas informacioneve, janë të pranishëm gjithashtu edhe ambasador të akredituar në vendin tonë është ambasadori britanik edhe ai gjerman, të cilët me sa duket do të jenë pjesë e kësaj seance parlamentare, e cila pritet që të ketë gjithashtu, le themi, debat apo tension, ashtu siç kemi parë edhe në 2023-shin të nxitur nga aksioni opozitar i grupit të rithemelimit apo deputetëve të Partisë Demokratike.